Çok lan komor ki sistem. Diyorum ki Dear. Ishin këta djemë e orkestrit akord djemë i lushën durët mi që dhe mi kesha zonë e zotri mirë mroma ju përshëndesim nga studio Radio Gjakovës nga volja 100 MHz uroj që të jeni shëndoshe mirë sonte që shjarnisim pëmdoket që unë në promot emisionit e shkrua që kemi ju depak po pëmdoket me këta djemë të cilët kohët e fundit që në ka rrinë në ratë, ju në bohit, nuk janë mu të Gjakovës, po janë kretë Kosovës, i një bohë nacionale, se vazhdimisht son Mitrovic, son Frejzaj, son Prishtin, son Gjakov, për mdohet, leqi, kemi ju qeflenis, po son të, ku të binin gjumë, bëva ki gruja ka mëra ka kom dhe buri ka krytë. Pra son të, mësafir do të kemi, do të djemë nga Gjakova, është regull të prezentoj, këta e në grupi akord e me vokalistët, me kanktarët, Gentian Gujonin dhe Ardian Pusken. Djemë, mi mroma dhe mirë sërdë. Lali, mi mroma, mi mroma, mi mroma, mi mroma, mi mroma për gjithë juve, gjithë stafin e juve, edhe për gjithë shikust, dëgjust, që për në ndjekin këto momente. Gentian, thash para se në fillim që nuk i dimot Gjakovës, shumë i një aktiv, sa për shofi për parceli bërëm në qëto rjetët sociale. Që ka ndodhi me ju këtu një farë revolucioni, një farë reforme, një farë gradimi, një farë hypje, gritje. Po, lalë kjo s'ka ndodhë shumë shpetë, kjo ka vite që ne i rrim gati shumë punës me gjithë shka, edhe ka vite që punojmë bashkë, ajo imuni jonë ka dalë dhe po shpërblehet, jemi mjaftë të kërkun ku do si ndas ma hengje, po ashtu edhe në për mramjet ndryshme, do më thonë, a ka kafiq, a restoran, a pub, a diskotek, a dars, ma fejes, a martes, a sunetia. Ko blidhen, ko rrinë popli, ko rrinë të rritë që aty e një? Që aty në kërdanës. Ku bën rrum? Po Ardiani bën bum. Bën bum. Rrum bum. Rrum bum. Vecë që kjo, do orkesa përthojnë, lelë ka erë bën edhe pum. Po, po. Do dhe e mu që. Po, me sminajt gati punës, po. Tha kjo rritë me punë. Fa që cilësia dhe kualiteti e rrirë me punë. Unë mardje më lasim një va kongën, atë kongën që i këtoni me gëzim për shkojnë në punë. E kënojmë? Ha? Jo. Ndash ata punën ti në do të ashes. Që kjo kongë me gëzim që me gëzim për shkojnë në punë. Kjo kongë nëse, kongë Shqipni smesme. Po s'di që ka që u shku në e koshën qef. Me qefën që nga? Valo jo. Të kesh me të bëty që lërë, të kesh kjo kongë rrenë, të kesh që kësh dhe në qef. E në gjusë ndëruar, me doshtë, nëse boni do një ahengë, do një dorsën, do një najë, shka ju bje për të mirë, une për vete i kësha morë që të djemë. Pse? Dolim të orkesa akordë. Besjan Vula, besjani leqip je klajnetit, po dhe krejt kohon, krejt vitin, pjek raki. Një dorsën, një maj që bohët, pa raki nuk bohët. Për raki e me krejt, me muzikë. E, ku t'pi një raki, rakia thot nuk shkon, duhet pak me aprish. Qa është thot? Oshtë përne, babaj vetë, më thonë, edhe babaj besjanit, pa foli për kolegin tam edhe shokin, tam shumë vjeqartë punës, për i fatin. Po, aj pjek raki, du po thonë, besioni një mon. Penes, babaj Vecineli, on shumë njëri ka qeni shushnis. Vazhdimisht kanë botova, ha pena, edhe ka najtë ndukojt vetë. Du po thonë, pena i menzës, besioni rakin, pena i menzës. Edhe, po, në dojerë, përmira këtu, mësafirt, jini ju dy. Ardioni që
edhe mundot ka herë mi fshirë edhe dhomë dhe dhomë drejq po edhe unë që që dhomin dhomin e shtot djetës që tja pa krakibë që tja pa krakibë se i pushoj edhe ku të kryer kreta jengu tja ma që vëllondi me kafe, babajve që pje kafe më do kreti kini shtu edhe muziken edhe kreti hajin e dorshmës e kini të këta djemë që zërasin të përshëndesët dhe naturët e këta jonë Homestyle Nagovci Nërtili Erina Armen Tursi Mobi Shopori Butik Almera Center Mali Shitoria Security Restorani Natyra që baptore të ordi Pumpa Nisim Bakia dhe Taksi Qiri edhe si zakonisht emisionin mund të në përcelni në valin që të më ka ashtu në Radio Gjakov internet radiogjakova.info live stream këtu në faqen e Facebookut Radio Gjakovës me kamera dhe më thonë me foto edhe në Viber të kyshin në numën e telefonit 044-839-777 këmë tjenë shumë në shafirë bre shumë të interesun shumë prej fillimit invazion shumë shumë përshëndetje Plum Kosovaj për shëndetin nga Polonia, Lali e Mrekullushëm për shëndetin dhe për Gentianin, Gentian Gujonin, Ardian Kushtën dhe orkestrën. Shëndetin për shëndetin. Dhe gjusë të ndëruar në këtë pjesën e parë, ju kësha lutë me së porësit një kongë. Që në pjesën e parë porësit një vezvolle? Në pjesën e dytë ma zë porësit një dhe kongë. Gentian, që kjo ke... Protokolli zyrtar, tash urdhoni ju keni fjalën. Patjetër dal. A shkojmë? Si Ducati vogël je. Hajde shvit Ajde shpir, oni mene Na kadali gongjere Era kajr alfil koj vje Ajde, cahro ma gotem Mos më plesi të norvem Zuar gjithë të gjuzve dhe shikuze, sidomos gjithë bashkatetarve tanë që përna ndjekin këto momente. Zuar edhe pijet të mbarla. E kur ma lishe shtati, ma shtoj se ma marani. E ma lishe shtati, ma shtoj se marani. Se shikjoj sa ti Hajde, sa kroma gotën Mos më njerë si të borëpën Hajde Hajde, pira kine Mos pi Zonjë dhe ndëre, se jam djali jam bële Asmi dhe nasmi raki, me një kra e baj shtëpinore Banëm zonjë dhe ndëre, se jam djali jam bële Asmi
shtëpi. Kura kia lak. Po, në mësonjë dëndëre, dëndëre. I prua kia. Se jam djali amele, amele. As filen, as filaki. Me një krave baj shtëpi. Kujnë shumë lakat. Shani sasite, ka shimi tromolise Dalin basha dhe shetit, nga sevdaja bukurisore E ti shani sasite, ka shimi napolite Dalin basha dhe shetit, nga sevdaja bukurisore E ti shani sasite, sasite Ka shimi tromolise Nga sevdaja bukuris Te dysani stasite, stasite Ka shimi trapolise, polise Ka din vasha të sheti Nga sevdaja bukuris A savon mori bakushe Kum jeni somo A sama mori bakushe Kum jenis o moj meshku Kum jenis o moj meshku Kum jenis o moj meshku Tak si rati moj bakushe Ty kan zon me mu
portokalla edhe limona. Oh, beleshtari se von nona, beleshtaren se von nona. Para gjumit do lam balkon të menojun pak mërthy dhe pse ishte a shumë e vo me atë kujtin të shkoj të bli dhe pse ishte a shumë von me atë kujtin të shkoj të bli. Unë të brej së brej gjithmon kësaj të shumë nisi të ku je sante ku je ti kur unë da me vite shi. Sante kumje ti se saj da shuni dërti. Aman, aman, thank you.
zemra ime vajtë nga shpërty se ty shvejt më ike më lene me të mi jetën ma shkatrove si spate më shi ike ti pa lam du mi vajtë nga zemra ime vajtë nga shpërty se ti shvejt më ike më lene me të mi jetën ma shkatrove si spate më shi ike ti pa lam du mi Sa dy sytë e mi dhe në vare dashur nuk do gjej qetësi thratia jote në vardo më qoj zemra ime të margoj Veshta ka shumë sa dy sytë e zi se në vare dashur nuk do gjej qetësi thratia jote në vardo më qoj zemra ime të margoj O, jetan shte gjatur rinë vetëmia Shuni, pa qëva ti në esi Jeta është të zaturi vetëmi Zemre i me mua bes për ti Vek ma fale ti ata shuni Pa qëva ti në esi Thank you.
laje, laje, sy në zi. Je silo, je si han, kam špite, kam.
Bravo, djem, I lëngoja, ndryshë ndryuar, s'pësoj që keni në I vretja. Këto invazion I ato a shemi të gjuzve, vazhdimisht në qojnë do figura me zjam, gënë tjan. Shollës me kollës Facebook, e, mesin. Është një fenomen në Gjakov, po asë ku erë në radi me një taksist. Edhe tu bisedu, I thash... Lacë në thire, më marë në të marë, për jipën taksi. Ja, kom taksi qirin, që I përshëndese, kom donator, I thash, a ki drungë, dha lënë po, I thash, ani, adi, a penzirë është mirë, tha po, marë, tha I kumë pas blenë mars, zakonisht në Gjakovart, që ata që në Gjakovart moqëm edhe që në ekonomista, që në shpinoka, dur t'i blenë në mars, edhe ku dhje punë e të tonë në norë, Orlan, që ku ta dhezim shprejetin, në kallën drut në thohen. Pa idioli I tha lel, që shumë u kanë thohet drut, tha, që pe kallën si letra. I tha shumë pe kallën, ma përpoha pe kallën drut, si sa e lakumi I drut. tha po lel, tha shumë apë mgon mundi, shka, tha ha, tha shka pe I zori, tha shumë hinju drut. Se, në e me të vërtet për seri, jeri blejmë drut për muter, ma se ku nda terën shumë, kopim edhe I lakim. Nuk kanë paraqit shumë adhurus, shumë dëgjus, në përshëndet Agimi Drizi, në përshëndet Vuqa I Mamushës, thot lal, mësafir që lumë edhe përshëndet I Ketjonin, mandej Lamoni, Lamon Kumnova nga Sarajeva, Tun Tushaj nga Kroacia në përshëndet, po, Artan Gërqaj, po, Mentor Luzha, Toli Luzhës është një adhurus I flakë, Ismet Peja, se të nërë të konë, Me isme të fejet Kretini Tole Legenda u plak Edhe kem pas fatin që kemi jetu në kohën e legendës A bon me ne kalëzu Për kon një ka Supporton tash Për kon një ka simpatizon Cilin kanë këtar Mas ismetit ti e do se ti Fështirë mu pajtu Në përshëndet Benita Pula Thot lali e ka vizlon Benit për vizlimin ta më kujdes grua e eme Në përshëndet edhe Hysen Kafegjiu A ideali bendit Boj, se në kemi me kërë kolegë Përshëndet Hysen Për thot Lale Dici Bot emisioni mirë Plot humor dhe plot kon kvalitet Faliminderë Hysen Në përshëndet Taulant Mullaliu Nga Raoveci Në tjanë interesant Raoveci shumë në ngon Për mdoket edhe kantorët dhe orkestrat e Raovecit pa janot për që I kopjojnë juve e vërtet ha? E vërtet dhe që dhe ta I kanë bu dhe orkestrë shtu që po në përshëndet dhe minë a I vazi një legjende e klubit lopit po dojeves një djarë shumë I mirë mandej edhe një ndëgju se regullt Ardhmira Agjiu Ardhmira urime që kështë ndru fotën e profilit që kështë bo mirë heq Në përshëndet edhe harmonie Roci Roma thot lal këta djemë më sërshot dhejnë dytë natës se jëmë njësë përshim Lala, bërë në dhonë mi përshëndet Po, veshur në Nuk vihi, nuk vihi me emna po, ja, qatë shumë më kanë shkru po, qërshoja sytë lal mm-hmm. Lal Mësë ma bëhë, hë, kujtë telefon të unë Jo, di pëse se jëmë ka di se dhe unë Qërë, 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 qërë Mirë, në emisiona privatisht kanë shku Privatisht, mërë Ju këthaj ne eski smet Këtë qona Në në gjesë Benita për dhëtë lëllë lëdzoj e komentin komplet Benit, ku për Opena, hajda më këtu E, Sokol Gjavit Katanulli Thotë përshëndetit lëllë dhe dy kantorë të më dhej Kuke? E, në përshëndet edhe Agim Bull Binaku Bull përshëndet edhe ty e, Fifi Tupela Respekt për legjendën Gëntjoni Ta Tupela të Mitrovicis Mitrovica li po E përshëndesim Fifin O të shky që kemë o Fifi që po kone ja Ja I fitisht Shka kemë Përshëndetje edhe një ndëgju së regullt Respekt për historionin ton të madhë frashe demaj, profat përshëndesim edhe në aty, mandej
Petit Bajkura thot përshëndetje të gjithë dhe juroj një mbrëmje të mirë nga Myunheni. Grim Sadria nga Bazeli, Besim Hodri thot lal përshëndetje me Penën. Pena. Djali kuishiva. Kashiva. Po. U kall bravo, jeni shumë të mirë. Hajde, hajde. Edhe Fitim Hoti na përshëndet. Ku mi gjithë që ato Benitës, bre? Benit, nëse gjojësha këtë komentin ton, jo të lexojmë me në repriz. Sami Lusha në përshëndet. Ferdinand Gola, thot Klum Goja, Gentian, të përshëndet Aba. Fandet shumë, edhe ti përshëndet Aben. Nësëm qërë, janë gjushë e më. Hajtë, përshëndesim kretë Aba. Po, përshëndesim dhe grupin Aba. Edhe grupin Aba. Qështë ka lutë dhe sotima, i konë një farturneje. Jemi konë. Mirë, shabëm shkujnë të djemë shtu për Tosbergin, për me edhe. Shumë përshëndetje për Fisën, për Nikin edhe Advent. Një përshëndetje për dy kolegë tonë që gjendë në Norvegji. Po, ishim tash para dy java, po? Po, dhe dy java. Ishim Norvegji dhe në Sodi, i patën dy mramje. Për 28 nëntorë, mirë po, në fakt ishim me 22 dhe 23 nëntorë. Kalum shumë mirë, patën mjaf Mustafir, në apretën shumë mirë. Edhe u këthym, po për fatë keqë nuk ishim këtë grupi. Po, edhe së dhe ke juve, në që është pak si kreathyna. Paj, edhe ta muzikantat që në atjen muzikantat shumë mirë. Edhe i përshëndes dhëtë i kam mishtë mirë, mirë po është mirë dhe t'janë më mërë, dhe jemi qitë pak në Evropë, se qërë. Pa tjetër që po, vishë për nga maltretojnë pak me viza, lalë. Për nga maltretojnë me viza. Qërë, qëta ndonjë, tonë vishë edhe që ato t'gotin. Mirë, së vetin i për martu qëto. Një më dhe besion. Që besion, ja. 3-2, 3 të martun, edhe 2 për të martun. Besion këta të martun të apërrinur. Poj, urt po ndoqo që bërin në speditash. Na pas na hadon një në çorbë, në mirë. Pam sta beçart marrë që din Evropa. O shmir mi po jetën, mi po mund ftu me orkestra të. Ja, më lan në sfalsi sala tash. Ai çop na rish. Ne përshëndet, vlora lota do të përshëndetit shteti më i bukur në botë, më i ngrohtë në botë. Lali ty dhe mysafirëve kaloni mirë në knaçet sonte. Ardiona Gojoni Qitoku Gentian Knoma një kongë për grëbetin Shajnë dhe shkeli për shëndetë Radio Gjakova dhe mësafirët në knaqet. Pa tjetër. Po, dë gjusë të ndëruar në pjesën e dytë të misionit kome qenë ma gjalla. E i ma gjallë, që ka qa? Po, gjallë janë nëse kur gjusë të kongë që gjash. E di që me siguri keni shtru dhe keni përgatit të rezën, një ka qëni ka i gotë disponimi nivel. Lalë, kësejeri kena vendosë me ndru pak sistemin. Po. Jo me fillu me vishë me kongë vjetra të rakisë, ato pilojme në fund. Ato në fund, ha? Për të pijen kretë, edhe i hupë kontrola kretë. E, këtë joli ndeta që miftohet të përshëndetit Gëntjan Ardionin me grupin Gëntjan në kongë për Nynbergin, më smaro. Pa tjetër. Ardi Gjoka, përshëndetje lalë për ty dhe mësafirët nga Austria. Edhe shka në ka jetë tjetër. Ha, Benita Pula. Benit, që tash nuk jemi pulë, po je ka në rrej si knosi, po. Për në rrej ka qëpë. Përshëndetje lalë i ty që po vizlonë sonte. Gjithashtu përshëndetë Gentionin, Ardionin me grupin Akord. Ju lumt. Vetoni, po thot, lalë vete Gëntjanin për rastin në Gjermani. Kushka e vetoni tash? Kena i mela, no. Po, ha? E kena një shok, e kena një shok që e të në Zvicër, në Gjermani, aty afër kufinit, edhe ishe me i darsëm lalë në Zvicër. Po. Ndërko, një ditë para darsëm, sa po, kena? Po. Një ditë para darsëm dullim në Gjermani, thirët valë shtot, për ata që jetojnë jashtë të ditë. Qështë buon darsëm në Zvicër si kur të nga? Nisaj, pa. Shqiptarë ma ta lalësën kinesë. Qështë buon në Zvicër, lalë, vishë buon në Zvicër. Vishë qesin parë ma te, përse jo. Dullim valë shtot, për ata që jetojnë në Zvicër në Gjermani, ato e dinë ku është. Dullim
më hungër drejk edhe më najt, ndërku të hungër drejk në shesh, shesh i valçtudit, janë isa me njërë të pak, setrën nuk isha marrë me veti se mu do ku a but. Ndërku e pash një butik për bal, edhe e pash një setrë shumë të bukur, tepër më pëlqen. Edhe ashtu kështu kisha nevoj me ble, edhe kështu njërë, edhe qova mora kryllan, fap, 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 edhe pak si ma shpej, jo to e së normal. Dorsës butik. Jo më për darsmës, na kem para darsmës, kem të ungrë drejk, kem të ungrë drejk, një ditë para darsmës. Mora kry edhe shkova drejt në butik, ata i shkon butiki me gjoma, deres, gjoma të kretë vanune, i këshin pasë në byllë, që ora 6 nuk se dita, e këshin pasë në byllë, po asë rejzë, asë kur gjomë i vrejtë, asë ne i shkrej ma samë. Do më thonë kretë bak e pastër e gjomë si lotin. Asë atë letën grej e shtyje, ato e... A, isë asë kur gjomë, dy atë zote, putë këmë bo lalë me ftyrë, e theva sa hatin, me balë, e sakatova kohë. A, nisë e lorë me më pojë, të qonë, erë policia. Dule e Gjermonia pismanë, shmi, me kajtë bu dalë. A, e no, jo, atë ka dhëmë pëse me kry. Këtë ndërvike kesh me kesh, e thashtu. Në basë ndodhë juve, unë isha ne kesh. Kesh, kesh, po dhe lorë. Po, sa herë i kum po, që shtut në për interneta, s'kum besu. Po. Ta shpi sot e kome besu. Po, po live, po live, do në bo. Bullet një për shkri. Ndodhen këtë semë, ndodhen. Një osh i setra, një osh. Atë shkojmë edhe i set. 4-5 kongë, mas e pibojmë një pauz, gëntjen? Pa tjetër. 4-5 kongë edhe i bojmë një pauz. Një pauz, po. Interesant është puna grupit tonë. Asë në emision, asë në televizion, asë në radio, asë ku do nuk buajm plan shka me knu shka me vull. E që tash u tu pak e mua bet me të kalzu drejtën si më ka di shka me knu momentalisht. E, a di shka? Ardiani ka qef jam sëmur mu i nana. Hajt. Kim pa punkt të Elbasanit. Jam sëmur mu i nana. Jam shtri në shtrate, trupi pondri dhe të bre, fat nuk kame, trupi pondri dhe të bre, fat nuk kame. E mjerë, mojnane, më bëndë dërmane. E mjerë, mojlini, dërmanë do në fyti, ju bubu se disha shkova. Kam të vjetra
qa kofte lagi do t'kënoj Ushi do dhe mete se fili Nga te lagi o do t'kënoj Shard, që më më shkrujnë ka shumë Po vibri gurbetin, o sa rrugë gjatë Shumë shpejt e kalova, vetëm për një natë Familja po mbresi, në gjakon me shku Si vjetë po bëjdarsëm, e du me u martu Po vibri gurbetin, o sa rrugë gjatë Shumë shpejt e kalova, vetëm për një natë Si vjetë po boj plasem, dhe du me u artu Hajde, hajde, kalle, jasha djaliri Do t'a kalim sonte, sonte për shoqni Hajde, hajde, kalle, jasha djaliri Do t'a kalim sonte, sonte me shoqni Na uksu mahala, na uksu shtëpia Sot e kemi darse, e kalli shoqnia Pasën a shoqnia, dhaja qalar Te dera po presin, hajde gjyrme qar Na uksu mahala, na uksu shtëpia Sot e kemi darse, e kalli shoqnia Hajde, hajde, dale, jasha djaliri Do t'a kallim sonte, sonte për shoqni Hajde, hajde, kalle, jasha djaliri Do t'a kalim sonte, sonte për e shocni Edhe kjo natë me hare, këtu tek me Në mesin ton, të gjithë kanë me Po ka vol malakam, e leptis kam Sdo dije se, ku shkon vedam O hajde luj qyqek, e hajde luj qyqek O mori qyre, e ka dhe kresa pas ka dhe zet Hajde, hajde! Hajde, hajde!
dalim sonde na kardida U shpatrini pari saj bajraktari saj mafia krejti kalim O hajde Luigi check
pak paus, themi pas pak. Rikthehemi në emision, dëgjues të nderuar, kërkojmë falje pak, po me të vërtet, këta djemë në kënaqur, duhet pak me pauzu. Dëgjues, lal mujnë me pyt, shkaqe kjo, me smenojnë që vëtë ka shveps, po është limonat me limon, s'ke parë pa limonat me limon, s'mundot me knu. Jo, ha. Edhe unë po ashtu. Kjo një gotë, edhe pas ka dhe i fësht. Gotë fësht, limon, limonat, me limon më akëll. Akëll. Po çdo i sajë ku ndodhet në aprumë. Pazinë. E lutemi më sot u kënaqni gjithmonë, çysh për kënaqni, lal zemra tu vopt mal. Luli sholla jose, ja nis gjën tani mi knuat kongën, kallëmoj kallëmolin. E knuam. Kallë zemra. Edhe ju përshëndet. Këntjan, unë e kom qëtë marketing që s'kom qëra pasinë. Shkuajmë homestyle në gosje, ku në homestyle në gosje. Po, jem ku në visë njëherë. Po. Nëse hinë për nesre edhe shpitre, duhesh me vizitu aty në? Pa tjetër, nëse kom zbritje 50% shkoj. Qëta ko zbritje? Shka e risi, po thot, lënë, jënë qitje, do qa shofa funelot, 100% pamuk, në më dhëmë për dimen. Për porë, një konë tri, në nërë fiskulturës, duhesh me posh rekvizitet për edukat fizike. Më thonë verë si kisha ato shorset e zezha, ma i zezë. Ma i zbarë, po. Po dimi trenerka, po ne s'kishim trenerka. Ne veshën shpi, do funela, edhe do bregata funelat, s'tu qenë kun. Edhe, dishim këtë janë që ato do kështë si trenerka. E di, ka pasur që kështë falë bëjisha, dhe lelë ku përshkon. Sa shto trenerka, profesor, që to s'kem sasisë, me të vërtet, lushim në borë, ose solla që kohen ku në të ftofta. Vërtet s'ka po solla. Qështu, gjenerata jeme, ku s'kem pas trenerka, dishim bëshim fiskultur në funela, vëtëm më mund gota, pa mukta, edhe bëjt gota, funelot, në van trenerkave. Edhe qëta është pedalojnë po, shumë funelat për trenerkave? Besa dikush këke të nej kutijji, që marrë këtë kutija djepa, i bëjt këtë tri viza që të në kradi. I tërë këtë funelat Adidas. Adidas? Mosë e bëjt këtë nej shaj kështu në Nike-s. E përshëndesim edhe Amir Nagocin, shkojmë të Nërtili, qendra më modë dhe trektorën Gjakov, bashkëtëtar është mirë që barëm për këto festat e fund vitit të funizohemi të Nërtili me që poja e jonë me jetën Gjakov. E përshëndesim dhe Nërtilin, shkojmë të Rina, kreç kaj duhet një banjo i gjeni elementet e banjus të Rina. Ska diskotim. E në kuadrë të Rines ka fillu të funksionoj edhe saloni mobileve, jënë mobile mjek kvalitet dhe me shmime të arsyshme. E përshëndesim dhe qëndrimin e Nagovcit. Agencioni Turistik Amentusi organizon çdo ditë fluturime për Stamoll, do më thonë për 3 ditë, 179 euro, kreti kitë sigurune. E lalë, kërë jemi të Amentusi, po, kisha ndërhy për kretë fluturime dhe mija edhe të grupit tim, ku do në Evropë kujdesit. Po. Armentusi, e falenderoj shumë Armendin që e kam edhe një shok shumë të mirë. Edhe fluturon Armendi. Po, fluturon Armendi. Ka fillu dhe nga 6 vjetori, linja re me autobus Gjakov, Hungari, Gjermani dhe Anasjeltas. Do më thonë, munin Gjermani me që gjithë shka edhe katë kthej. Edhe speca. Po, speca. Kretë këto shka i bojmë. Qaropat leshta, nga i sëndajtë. E përshëndesim dhe Armendin, shkojmë të shitoja telefonave celular Mobi Shopari, të Orbri i Shejt, i cili e ka një staf të mrekullushëm. Po ashtu, i përshëndesim edhe dy vlaznit e Bacendache, që për Orbrin, Orin, për telefonin tim kujdesin. Për dukin e telefonin. Për dukin e telefonin. Për dukin e mesin. Në lyjën e në najqin e jahekin vetlat. Po. Edhe krejt. Edhe përshëndesim edhe Orbrin, Mobi Shoporin. Shkojnë të butik Almera një rrugën Ilmorina, një butik ekskluzivisht që ka mall gjerman. Më të vërtet firmato edhe çmimet janë shumë të arsyshme. Center Mall, vendi më i përshtatshëm për të gjitha grupmoshat, garderobë dhe mbathje për të gjithë.
për me qenë më të bukur dhe shik për natën e vitit 3, ka rritur sot me lemun edhe koleksioni festiv. Du me thonë, aty gjeni për ma shqeset e pantot, katë shik, këmisha, mande i po vesh elegante, serioze, mande dhe për graf, fustona, kutadjune, funda, pantola, diçka për shumë festive, edhe për femi. Do më thonë, Center Mall-i, vendi ku njeriu me të vërtet një jetë shumë komod. E përshëndesim me Center Mall-in, shkojmë të shqitoria, security, e shqitoria cila bënë vendosjen e kamerave për vëzhgimin e objekteve afariste, lokaleve, shtëpijave, banesave. Do më thonë, këntë janë shkon dikun për vitri e ki kamerën. Edhe ku të vijesht ta kam thuj shpin, e shen ka merë krejt kur sa ka thuj shpin. Stop for love. E shehejnin. Ku dhe shehejnin. Edhe ku ta she, e ta konë dhe hejnin. Ku del hejnin gjofshëm. I thu puna morë. Ku del i shpis. Edhe ja jep që deri thu urdo, që sa mirë për vjetë. E, këtë djali mu nuk është Loriku Smolicës që i vendosë të kamera, nuk është në Ulis Bokshi, du më thonë aty në qashit voglit, mra pa kafiqave, por ka kalu pak ma lartë se ura e Taliqit. Më thonë si të kalojsh ura për malë në Lajsufit, karshia Lores, pja buhe më dhe Lores, a Lore, i gjysë me pesën ka i makë bësh baki. E kemi jara. Se më përna përmen a Lore në tash. Se me dina. E përshëndesim edhe Lorik Smolicën. Shkojmë të restorani natyra në Shkukës. Një restoran më të vërtet me një ambient të mërkullushëm. Ardiani ka që një vizitu për dit. Po, aty shkojna. Ushqim vendore dhe fruta detit. Edhe kërë restoran punën asi dit. Du më thonë ditëve të marta ka. Ka pas pushim, po tash nuk ka punën edhe ditëve të marta. Edhe gjithë të shtune, ju e këton një zafete shala. Më të vërtet një perlë muzikës populore. Këtë aspekte. Edhe përshëndesim edhe përnojën edhe grupin e një zafete shalës. Shkojmë të që baptore të Ardi në afërsi të gjykatës komunale. Ardi një djallë që ka qelë, tash ka punë, mirë është me vizitu. Menyn e ka skarës e ka të lojlojshme edhe të pasur. Edhe ka një qorpë për mëngjes që më të vërtet u bo hitën Gjakovë. Është mirë ta vizitojmë e që baptohen të Ardi në afërsi të gjykatës. Pompa benzinës Simbakia, Besimbakia një inxhinier që 40 vjetë stash e ndërtimtari përvoj, është ka bën një ndërtes, ajo ndërtes ka plot banesa, banesat janë të gjitha dimensioneve, ka fillu shqitja atyne, ngutuni sa i njetë pa to. Edhe përshëndesim edhe një Simbakin, në vërtet Besimbakin, edhe firma fundit Taksi Qiri, maj miri, maj liri, maj shliri, kërkur se ka hiri, kërkur se ka hiri, me përnor, ndrejma gjibiciri, ka e hiri, edhe sen këtë zanat pa hiri, pa hiri, po, s'u ka shpif t'i zanatit pa hiri, ka e hiri, edhe i lësha qirë. Edhe pacolli i Fatmiri. E përshëndesim edhe Ben edhe Taksi Qirit. Mirë djemë, a ju ka ndodhë në ebre? Në i gafë, këntë janë zakonisht, se unë plaka me muzikanta, shumë ka në gjarje, shumë ka ndodhi që të shtinë me keshë. Për shemëll, ka të zëshin ku pi dhondri. Unë e vetë me i dashi me konë, ma i dashi me dhundi së shrekë muzikët. Kemi lëllë si rrasë, sa të dushë. Nej defekta, nej ndryshimi datës, ku i kini godit dy dashi me prej ditë, ose... E, jo, mas e përmenë... Ose i kini gabu datën, një ditë për para, një ditë për masa. Për data jam shumë i përgjithë shumë. Për data e kalendora. A, e di kalendori përmanë gjelalë komplet. Nuk gabuj, me ditë e me krejtë. Ja, nuk gaboj se ato e nësandët në ishme shumë, që përmendat defektin, e kena pas, ishim në Kroaci, në Zagreb, edhe ishim këtë grupi,
e morëm një kombi çfarë qyteti? Në Zagreb. Zagreb. Zagreb po. E morëm një kombi nuk Zagreb. Nuk kishte kërkosh vizë këtu te na, po. U dashëm i marr Maqedonisë. Një shofer edhe një kombi Ajdinin që përshëndesim e kemi mik Ajdinin edhe sa ta s'ka nevoj për viza Maqedonis unë njësëm më shku në Zagreb po njësëm i dit ma heret në mëngjes do më të njësit proma ishim në mramje në Zagreb unë njësëm thamë përshkojmë ma heret Zagreb për dalim për qef ndërku të shku rrugës i ram ka Serbia atje të koft edhe në qaqak në vendin më të keqin të mundshëm në prej shkombi. Ja dhe pasëm atë herë këmë luqë aty në. Apo? A ki u baki fitule? Balash, ma shumë ne kanë mujtë. Zërshim në konë. Kanë ditë me luqë. Kanë ditë me luqë. Kanë ditë me luqë. Lalo, u prej shkombi në qaqak. Po. Shka me bo, u du të aj shoferi mi gjeti mi eshtër e më ngajtë edhe na na fa që i thaj vjeshtë si po se ato Maqedonë, dika i se vjeshtë jo, Maqedonë, së është taj, po shqiptarë, shqiptarë, dike, fërtinë edhe na him me i pun benzines edhe kafa, atu e vishin telefarë, shofera, u nalëshin him na hajt kështë për një orë hajt, tu shku kjo ma betë 10 orë kina najt qatë kafa? Në qatë kafa, lalë ja nesëm të hongër të pi e nëse me pi pak a përse njësët me knu për jë në këqede ma vonë ma vonë po ma vonë e nëse me knu e nëse me knu u shumë një herë ju tash djenë ve tash qësën qaqak jena po dhe mirë aj përnoj nuk kuali shua muzikër që shqipa se bisht qaqak nga shqipa cecën se nga që cecën ja nësën të hungër të pi hajtajt ja nisim ju shu i zo ka dole ja nisë adhon me knu shimin fenomenale po shimin s'ka diskotim veçat mirë e kam a honga ta shet a vejt mirë tjetër a honga ta shet qo klerk ja mras jo që përgjall vëtë uren qa qa janisit pak të fyshlu e tu jo mojnë janisit me knu ta mojnë po a janisit me pi masis e hu për qëllën ata pak qëshin disa, qëshin a nës dule kush mi për qëllën kong mjo kysi dole shtun për fatë mirë unë dreq kombi unë jesëm ka dhe dole për Zagreb kalu mirë kej përvoj interesante që s'na ka ndohë dhe si her edhe mes në ndohë të kur po jemi grupi hareshëm edhe gjithmon e marrim me gaz këtë punë se për një mam më të prish kombi pa më nëtë ishim kom të shku ditën që kemi pas më këtu qatë ditë për fatë o nesëm i ditë ma herë, thutin anë i vizare. Mirë, kombi është, a ishë shqiptore a Maqedonë? Kombi, si kombia? Vlasdim bashkim. Jo, italian nuk unë, italian. Mirë. Të dorë nga për restoranit, për jasaj kumpës, a i dulë pronor i kumpës, nga tha, djem, kalofshit mirë, ata bojmë edhe për javën qeter. Se kalu të bufë. Po, dhe, ati se për qësë shpallje. Së morë në nëshë pak e në shmirë. Po, dhe, po. Mirë, shpojmë pak të ashtë, më të vërtetë do këna presin të gjustë. Po. Ja, mirë, shumë që mi thonë, po. Shpallet dhe qitë në luhu një billboard një boni një poster e vishë edhe një shka Londi hëtë që tu kalzuat në gjarën që nga qitë fotografinë hëtë Londi edhe që kjo në gjarë shumë interesante në darsëm që nga ka ndonë që s'kemi mujt ja 30 minuta më ranë veti më me këllu e vështë uke jemi tipa që edhe vishë më këshurë në mës veti nga delgarë qëto kena mas shumë dilet po erdë një mosh ma një aparat profesional edhe pishojmë në që ka do më në marrë fotografi skenën, neve kër e ka zakonisht viç këthejat në këqyrë, ka jarë me ftyrë t'i keshëm automatikisht pimerë e kështot, pimerë në sty, në të të keshëm në muzikë të bë muzikë edhe të keshë e me sy zarë i dështoj foto i dështoj foto i hapi a e keshë ka ja? Jo, ma i shumë serios e rejtë serios, me ma shumë e keshëm e këto mëzni pi a fërën të syni me e përbën, pa, se pas nga qelë ja, 5 sekunda nga të ngrinjë që të majtë këmë pas një shmë ishim të po këtë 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 njëra dhe darsës ju pas ka shku të kesh ma mirë me kesh, ma se sa me najtë në stras ma mirë me kesh ja, për ndry që jemi grup i arejsh jemi marë në sajtë me dë vërtet përveq që jemi grup ku këtë rritë
Jo, po. Ku kat pak, po serioz, ku kat shnosh pa ku kat mush. Po, pak barkën ashtu. Keni mua ato ata çuna. Ska shini vesh vesh. Çuna thëri. Çuna thëri. Po shkatsi e madhe se na mas pari na shok. Mas ai na koleg punës. Çe pasuri e mamadh është. E i pjesë të madhe tjetës na kalojmë bashk. Kështu që është ngacsi e madhe kur i na shok. Kështu që po duhet të më falënderoj secilin. Që unë i thëmë ka herë, thëmë, ju kom pusht mushne, për gjithë do samë, rrinë gati. Edhe une nga smas punës, edhe nuk e lo keshë kërkom. Bravo, djemë, bravo, vërshu qështë. Ande, ande, ande. Shkojmë, apërinjim të shkojmë landin me një gjemol. Nuk e di shka me një gjemol. Po të përbi. Ti sërjesi Ola në gjem Lall, që kjo është konga Që kjo kongë është lef do të qoft A me tekst po të përbej E ka bum, po s'ka gjet Po të përbej pa E përmirë su Berenine O ti që mjesi mola në re Po të përbej pash Berenine Ti që mjesi mola në gjem Ta kam një Qyrset ka rrit në nëndje O të kom njof të moj bukurine Qyrset ka rrit në nëndje Në përshtyllat e pele Zogjet po kënoj Hapa, hapa, jura shpas Zonin t'ju një gjoj Në përshtylla e telefonit Zogjet po kënoj Hapa, hapa, jura shpas Po ju them Nga maraku i cmi dor Ajde TV Se po i verem Ajde Armen O faman Gjyda ma Se qma qana Bin që ka O faman Gjyde me te Pom del shpirti Me si kle Kemi vajza Vajza shumë të bukra E kemi vajza, oh bo bo Vajza shumë të bukra
Elena te baba i një urim të qoj Lule të rinis moj u dhe të driqoj Elena te baba i një urim të qoj Lule të rinis moj u dhe të driqoj O, dalele, ka dalele Me do qoj, oj sor ka dalele Pas ka më martu dikush Filip Napoleonin Hajde Landi Hajde Opa Se Kasha Landi Ja dorën babes, që në ubane dhote Dorën nja kam dha, ma ka bo ma dhal Dhe të rashëll kom dhe cuni, për nusën që më kemal Opa, jolla, jolla, divi divi dofa Opa, jolla, jolla, divi divi dofa E kurse Napoloni, e kurse Napoloni E nusja Faccia di Mariana, faccia di Mariana, oi Maria, faccia di gula via, o Mariana, faccia di Mariana. Yola, Osmanaga. Ni.
4 1, 2, 3, 4 me kongën shumë Tirane. Hajde! Po me plës shoqnia son, vër me dal me pije, vër me dal me pije. Merakije jama Se jam shumë tiron e moj Për shpje shoqnije Se jam shumë tiron e jama Se jam shumë tiron e moj Dhe për dashnije Bukara e dhe i pasun Që vindo Mushi prap me pi, pje jamon Se i kam pradit prej babes Me cim pat se vdije Me cim pat se vdije jamon Se jam qun gjakove moj Me shpi shoqnije Se jam qun gjakove dhe jamon Se jam qun gjakove moj Dhe për dashnije U kanale dhe i pasun Shefin do t'avon
hajtë në të të thank you.
Se lale, shegës si arrim dit lindjen, uri në shega dhe shumë bitë tjera. Hajde, hajde dhe atena. Hajde, hajde. Oh, ti breccio una mosca e
Ose të rine babajt e kry. Ose të rine babajt e kry. Rite kry do baba, që po bo jali në si. Rite kry do baba i vet, që po bo jali në si. Samo i dalje, boje sme. I bom je negon sam.
Djem, dhe pasi e kanë shpen të gjusë të ndruar ju disa ki pa ankoj që e njetë pa gjumë pjullojnë pa gjumë disa e ka njësë me thuj disa shoqe po pëm thojnë lele asë jem ka mui më shtru që ashtu që jem ka pijim që duke ke më ra, më shkry qërë se ju ndol ju ndol ju ndol të hapa anti-gjum që bleni që asë edhe me sankoj mu folgjëm tjen kemi, se... kemi shumë kërkes për po. Kong të vjetra unë e thashën fillin që polojmë Kong të vjetra mi këtë në fund po. Se që atyre kanë vendin që ta shenes fillimi është që ta shenes fillimi sofra. E ku është punat e sofra i kemi ja dy antarët grupi që kanë marak shumë po unë dhe pena e ka fjallu, me gjithë të kjo mërë aki Kong Sofrës Sofrës
Kong vjetra? Kong vjetra, po. Jo, në përdorës. Në përdorës, pa mishtru sofrën. Aha! Në ka obligatuar Dionit në formë të zotë shpisë. Në zotë shpisë për sofrën. Po, a? Po. Pse, oj zotë shpisë, shtru sofrën, bina mas. Jo, i ka zanë Dionit që o tradit, bina mas. Shqiptore. Aha! Aha! Mirë. Aha! Mirë. Këtë janë, shkëm ju vetë ma juve, a t'ju vesë nëzë, a t'i shka? Gjografi, shkëm ju vesë, a t'i këshyrë një ma gjografi, a qaj Tostenberg, a më rëzvesh përë, a t'i në shkua petë, Tostenberg, se ju pas kalor në omëll, a ne, të përshëndesim ku kejnë, su di Norvegji, Norvegji, të përshëndesim fisnikin edhe atë dhejnë shumë, dy muzikantat në përshëndesim, shumë e shkëdjoli, kush kebe e shkua emnin, Luan Zhigolli, punon Suodi, është nga Mitrovica, për thot Lel, për bëni diskriminim, ma lasëm për shëndete. E kom, Luanin e kom mikë shumë të mirë. Po, a? Kom qenë edhe në Suodi, të një fest familjarë që e ka pas tashën qëshorë të ti viti. Kështu që e përshëndes nga zemra dhe edhe e falimdrejt për përkrajen. Ramiz Ajdini, Orlan Typët për shëndet, edhe për thot... Po thot Lel, mëse ma robe, thuj Gentionit, se dhune kom dit lindjen, po thot edhe, a ka mundësi kongë në robe i plakët, kur do vetë? Definitivisht Lel, për kërkujmë fali, se ka shumë mesajë edhe, nuk përmimi dhe zukaj. Ashtu, ashtu, ashtu. Edhe Facebook i disa për na i, disa ma herë, disa ma vonë. Jo, nuk është, kësurë, në këse emision është fështirë. Fështimi për me në tënë, se edhe t'ikin, edhe zakonisht kërkujnë kongë, po është mirë, është mirë që edhe kongë kur kur të porositën, nga qëllu pak. Po. E kemi pas da kongë shumë të mira që në të porositën e. Disa i majtë alman, disa ka mund si dhe si kompaj për prej falje gjitha të nëve që... On këlltoni, thot Lel, pëse në shkovi morë vizën, faliminera së tonë, zdi pëse në shkova pitova. Ajë që këshu e aplikoj vitin që jetër ma jep. Shumë faliminerës edhe në përshëndet Argon Mizini nga Suedia, Gentian, mentor kusori nga SBO. Përshëndetje. Tule është një dëgjus i rregullt, të përshëndesim edhe ne. Mandej Dreni Lendita Gojoni, Besnik Gojoni. Na përshëndet nëse kush ken Ardmira Gjiu, për mdoko për thot Lal, shka me bo që ju mpi. A ma s'me kuptej pëse s'pi qëtë krejt mëso, krejt komentët Facebooku, s'pi qëtë krejt. Vishtë mram të atë pi qëtë. Harmonia për thot Lel thuj Gentionit, a bon mi knu kongën ma mirë me ty, fukara, se pa ty i vorfën. Omar? Jo përse Gentioni nuk është, nuk ka fukara. Gention, so vjetë të bon Prishtina dhe ilë. Lal, në studime më shku i kom pas 19 vjetë. Po, edhe se më kërëj më asë njërë. Jëmë metë atje. Po, a. Jëmë ardhë në Gjakov, po nuk kom jetu asë njerë ma te përse 2-3 javë shutë, nësë kom najtë ma ma gatë. Në Gjakov, a. Gjëtë mund të Prishtinë. Jëmë po, adaptu shumë edhe Gjakovën e kom zemër, së ndraj asë njerë mirë, po gjallënia, puna, gjitha e në Prishtinë. Po, ashtu ashtë. Unë personalisht ja kom po herin shumë që që i tëjnë Prishtinë, po, profesion të emën, ja kom po herin të epe. Sti, shto, Prishtinë o bom, me jetu, me pranu, me fitu në Prishtinë, shtot ajo fjolla, në gjitën për zërnë, e morë me dekën Gjakov, neve të nërë dekën e ka e. Ardian ku ke? Dekën dorës. Shkoj. E, Adriatik Lota, thot, lënë përshëndetë për të gjithë respekt, jeni shumë të mirë. E përshëndesim edhe na mikun edhe kolegun ton Tikin. Tiki. Kushtim Kryziu, pena për të vetë, qëfar gjez, jo qaj. On është elektronik, jo, on është me plin. Kushtim. E ka pos elektronik, e ka bo me plin, se pjerë gjithë ma pak. Ta është kina me kalun, pelet. E kam i përshëndetit dhe çanta dhe për Ylken. Për Ylken, Ylken e zirën e cila gjendet në Norvegji. Organizatorën e mramjeve ku jemi atje. Përshëndetje dhe shantë për Ylken. Kush? Ylka? Une për përshëndes. Po. Kletis Kuka i thot, a ka mund si kongën morë rrugën për Tiron? Për Tiron? O, për Tiron? Pa tjetër. Ha! Mar,
Marlen Çelia. Ju përshëndes shumë Gentian Gojani dhe Shpendi Roci Respekte. Marlen Çelia, koka nga Brancuria, me siguri kolegi juaj. Po kolega, përshëndesim shumë Marlenin. Po. Pena ka një si më tepër me ta. Përshëndesim, shkapi përshëndesim gjithë këtë grupi. Por zotën, lal, por zotën e këtë setër se e kam jepë si klatë. Ej, po bradhuni më nxë. Mirë, Ardian. Kem kë Ardiani si stomatolog. Ajo ka me shuve të në dhomët. Ajo dhomët, a kini dhomët. Vinë që më të mirë. Qërë, na dë unë Ardiani e kena i dopsit madhe. Kur të qyrë më nësuj direkt, na delgazi. Shumë. Edhe më bu më ndrejsh dhomë të Ardiani nuk muj. I desh një dhomë. I desh një dhomë. Po. Jo, i kam ndrejsh. Po. I një konë gjithemi. Që më stomatologën grupa të e dojmë i pas. Zdë të skotohet. Shkata mërmenja, Ardian, të kohatë i mi boka i dhomë do kohatë i shtu nësë në mozgë. Katë klonë atë i jetës. A dhe që... Ma të qyrë, gem, sa ki po këta gitaristat, ose... Këta klajnetista të vanojnë ka e njaza, di kështu, adi se zakonisht kamera e fikshen. Edhe ty ku të knan, ja dy, një qëtu, një qëtu. Ndion. Me i darsëm, erdhe Ardiani e i shkon pak, adi e pash që sështë në disponim. Po. Shkobu Ardian shaki, e i datë shumë a shaki. Jo marrë tha dhomi për më dhamë. Stomatologi dhomi. Stomatologi. Po ndryshë stomatologat po të të shenë ma te për se sa pacientat mi ndryshë dhomë për vetë. E mora vesh edhe për i stomatologi tjetë. Ma, Ardian, ku të dhëmë dhomi, ku të nxerë dhomi, në nxerë ti vetë vetës, a shkon të dentisti. Jo, Marlen, shkon gua e jërë që të maskoj ku të dhomi, mas të i duhet të shku të vendi. Shka përshkojnë tash. E, tash, lalë, shka përthu më shku me dhe kongë vjetra pak? Shkojnë pak kongë vjetra. Po djali gembit e në qashit vogël e me i duguaj e shtu pak matleta mës në dilë për. Jo matleta qashit vogël të sena, e mu që me kësu jo qashit vogël. Qashit vogël po deshe dhe... Mor djali gembit. Ta plëtsojmë që dëshirë, mas e kemi edhe i dëshirë tjetër. O bo. Shkojmë ka daldojmë. Kur toni... Shka kur dojmë, jo vla na dim 5 në atë goditën. Okej, dim 5. Me su loj
lurqia Elbasa një lasht, Elbasa Kanga e rinise, drita e shqivnise Elbasa një bukur, Elbasa Kanga e rinise, drita e shqivnise Elbasa një bukur, Elbasa Elbasan i bukur, Elbasan Vune kamer moj pat drejte Su tregove moj zemr gjan Oh, vune kamer moj pat drejte Su tregove moj zemr gjan Un te qmova Kaloj i mërin e gjerëve
pa ti moj sutoroj, ne tiranu do te di, se pa ti moj sunteri, ne tiranu do te šoj, se pa ti sutoroj, ne tiranu do te di. Ne të dy me i bi, i kam dy shi.
fjall. Na keni dhuru një mbrëmje të këndshme. Faleminderit shumë. Unë ju falenderoj nga zemra. Faleminderit. Edhe në emër të gjuse, se me të vërtet në post komenteve edhe çka na shkruan, po që disponimi ka qenë nivel, jashtëzakonisht nivel, jashtëzakonisht lart, dhe besoj që edhe këta janë të kënaqur. Edhe
zishe të usem shumë faleminderit që ka ju. Qëroj suksesit. Shumë faleminderit. Fandejt shumë lal. Fandejt që të ka në manë më në athirë. Fandejt edhe për urimet e mira që po nga bon. Edhe na ty të urojmë suksesin e mision. Edhe isha Allah vim për gëzime gjithë mua. Së të herë. Edhe që shë është ajo, pena ha ha hi hi, të urojmë. Viti viti viti. Mes të kemi ne përshëndetje për dikon. Po, e kemi obligim ndaj gjithëtëmve që kanë shkru. Du me kërku falje, mos na idhë nëhë dikush, më kanë shkru dhe shumë mesajë, disa i kom qenë, disa jo, disa s'pata mundësi as mi ledzu. Ikin shtu e në pas shfangë shumë. Edhe, edhe pe ikin shtu që po i kërkoj falje. Shka, nuk përsho që të ne kong tjetër që mu i mi plësu lalë për fund. Lalë, do mi kryu misionin, a? Në qësh... Na, unë për thëm, na i në të goditën dhe i në pes, ti qësh dush. Për mua bojë ma këshëm. Që kini qef në rrim. Qësht kini qef, jo. Unë... Nesë është ditë puna, me sigurit dhe gjusë dhe si dhe mos të diaspore. Edhe kur disponohu ma petë na. Pa tjetër. Ditën e honi, bojë nëj ditë shtune, nëj ditë të prajem të apër qefë shtune. Edhe... Ose kur ta kini, nëse kini projekt, plan, në album të ri. Kismet, zotë. Po? Kismet. Kur pritet, dole albumit? E, album s'kemi me qip, po momentalisht jemi të punu rrath një sofrës që ka me qenë për vitin e ri. E, kështu që për album kismet në pranverë ose të hinë verë, zakonisht e kemi vjetë për vjetë që e bojmë, dhe ta bojmë prapë dhe kismet zote dhe të vijmë prapë. Vesh t'i lexojmë edhe disa komente, Hasbi Zhubi, thotë shumë faleminderës. Sami Zulfiu, përshëndetin nga Përsheva, Luzim i Merit, ju faleminderit nga Mitrovica. Mitrovica një bo hit me tamin, Mitrovica e kini uzurpu që aty, kështu, e kini ka plu, shpilani këm aty. Jo, nga kanë uzurpu ata një edhe. Po, këtu atjen Mitrovica vajo së përbova kimi u thirë një kushe. Ja, Laldej Nur shkojmë. E, ku të thirë një kushe Mitrovica vajo, po. Na, ata kanë zumë. E, nishë atje. Ata kanë zumë abetën e qaqakit. Po. Sa për Mitrovica vajo, dalim kërdojmë. Ardmira që ju thot ju falendojmë nga zemër për kohën dhe disponimin që në dhërut. Ardmira qërë bjerë. Bjerë që ka vanu zote me kryjnë e stëkë. Me zbjerë ka kompë. Zënë Shkodër, thotë më shumë respekt, gjithmonë këndofshim, Plumë Kosoroj, Gentian Gojani, Ardian Këpuska e faleminderit, që ndreqët njëtën. Qëta pas kënë pas, po dhëtë në ndreqët njëtën, e pas kënë pas njëtën e përshë për ndohë. Mjë mi qëli sërvisi me ndreqët njëtën. Në lërgjimi mje, thot Mitrovic, në rejë teli, Ardiane Mustafa Ademi, thot Jullim Goja, Gëntjan, me Shëshri dhe Gjakovën, nga Mitrovica, Lamon Kumnove Nuqit, thot ju falemderit shumë, se ne kene knash, natën e mirë, Lamon e natën e mirë, po përshëndetit kretë Gjakovartë në Sarajev, Hasbi Zhubi, jo, sabapi bohem, Hasbi, zditi ku e tonë, ti me siguri e Norvegji ose në Suedi, të na shtash në Gjakovë 5 atje është. Këti s'ku ka i thotë e kemi bo përshim nesër. Lal, e kanë kërku... Kanë tjanë edhe një kongë për baklava. Jo, një kongën dura zemër e kanë po, kërku shumë vetë, kështu që me qatë kongë për përmbyllim përson. Dura zemër, e? Po thot, Luan Zhigoll, lale dhe 2-3 kongë, së nga prish punë, as neve në mërgim. Okay. E kom një propozim. Ata që se nëngi me muzikë, lale, kur kryet emisioni, po,
Po dhe kanë emisionin ti që zonë në radio, po dhe ta në Facebook. Lëzimi me e për do të hajdi në suho dollë, me vëri, unë ju garantoj për siguri. Përshëndetje për lëzimi. Lëll, na, ma ta, me që ata kushit të të në moti këmë kry punë, Gjakova. Gjendë skajtozit dhe të gjendë ordi, akord, respekt dhe knosh në keni. Shumë faliminerës galëqirëni edhe o këngën baklova për genti Besmir Hosi thot Gjilal Koqe e bërmi përshëndet Orber Zëmurina Orber Zëkimurina përshëndet Besmir Hosi Besmir me qëfa këngë për ndryshe lal Besmir Orber janë shokët e me të shpirtit të feministë të dytë edhe janë që ty kashioka, që ty kashiderës, me lojë, me një rogë, po. Po një unë i përshkinje ta në këtë tjetëri këtu, i përshëndesë edhe unë dytë. Më i të ndëbrune në bëndë folën nga peja, Luli Zherkës, një volët Marokit, po thërtë volën e pibza dhe profundë su i besionit, po... E, po ja bojmë kështut, dura zemër, bak lava, volën e pibza dhe edhe... Nata Mila, për thëtë DJ Lati. Edhe volën e natës mirë. Që në përshëndetë dhe Rozi, në përshëndetë dhe Rozi, një kamarjerë në gjenim për jalë. Rozi, shka përte mërbendja, a ma të fort këta në gjenim e zënelit. Rozi, atë komentoja dy aeroplana që të qëna në mëshë. Shkojmë këntenja 2-3 kongë dhe e përfundojmë. E kuptova të vërtetën, nuk e dua më këtë jetë. Dikuj që ja fala jetën, më kalon mua të shkretë. Duro zemër, duro zemër, ti duro. Krejta lalja kisha bo, krejta lalja kisha bo. Me më këthy që shvovuj me më pa Duro zemër, ti duro Krejta lalja kisha bo Krejta lalja kisha bo Me më këthy që shvovuj me më pa Kisha vdek, o kisha vdek, sot kur ban ju kisha bo, le të kthehet ajo vet, dora e saj o mu me më vra. Kisha vdek, o kisha vdek, sot kur ban ju kisha bo, le të kthehet ajo vet, dora e saj o Hajde! Arpa kul për këtë zemër Lotin ti mo me mangri Qdo e thratë, qdo natë në mër Nuk pushoj këta loteri duro zemër, ti duro Krejta lalja kisha bo Krejta lalja kisha bo Me më këthy që shvohu i me mba duro zemër, ti duro Krejta lalja kisha bo Krejta lalja kisha bo me më këty që shpovuj me me pa kisha vdek o kisha vdek sot kurban ju kisha bo le të kthehet ajo vet dora sa jo mu me mbra kisha vdek o kisha vdek sot kurban ju kisha bo Let
baklava për të shkrihet një dynja ti moj gos plot lezet amre mu qme ka gjet je o lele baklava për të shkrihet një dynja ti moj gos plot shërbet amre mu qme ka gjet
Vërshen, klumë goja, mërë në manë që tash po konë shpi, edhe gruja veqëra, edhe ti me që të valë është konë hinë në gruzë dë shekshtë. Qëfar disponibi. Miqë, zonë edhe zotëri, në dërgjusë Radio Gjakovës, nemen tim, nemen të radios, DJ-t, Taulantit, orkesës, akord, Gentionit, Ardionit, faleminderit që patë të durim me ne në dëgju. Faleminderit edhe juve, ishte knatësi, Lal. Ishte knatësi. Djem shumë faleminderit për jush, ishola takuam shpesh, ishola jusho gjithë në krypë top listave. Faleminderit shumë. Që ka që personte, besoj që ja ka vlejt që keni najt zhjullë për më nëndë zhjullë, natën e mirë dhe mirë u pofshim javën e arshme. Tungë. Ja pofshim.